Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Falendrojmë Allahun Xhela Xhelaluhu për begatit dhe mirësit dhe meritat e ti ndaj neve. Paqja, bekimi dhe shpëtimi Allah qofë për të dërguarin e ti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e ti, shokët e ti dhe gjitha ta që ndjekin rrugën e ti deri ditën e gjykimit. Hoxha shkoj, po unë dhe më thoni falenderojmë së pari hoxhës që ma ka dhënë këtë rast me dalë me folë para juve që... Kjo, me të vërtit është një privilegj për mu. Unë një farforme jam student i ri dhe ala nuk mu ka dhënë shumë rasti me folë para njerëze. Që do me thonë se edhe na vim të umësu edhe do me thonë falëndrojmë juve për prezencën që e keni ba. Është pak fështirë me gjithë, me zgjithë temën që ka me folë që do mos kur të akosh për herë të parë me një grupë njerëzish. Se zakonisht kur jemi në një vend që i njef njerëzit edhe din që ka me folë me ta se një mentalitetin edhe nivelin e tyre intelektuale dhe shkencor. Po me gjitha ta ka disa këshila dhe derse cilat zojnë vend kuda që të shkojsh. Unë në këtë rast të natën e sëndë me kam zgjedh me folë për një këshil të përgjithshme cilat vetë vete përmban disa këshila që në realitet se cila prej atyre pika që do të flasim meriton më majt ders në veti e nashta edhe ma shumë. Kështu që shpresoj të keni pak durim për disa minuta. Vllazën dërum, na jemi dëshmitar të një kohë që na po jetojmë dhe të ankesave të shumta që i bojmë. Për çdo sen njëtë. Të më thonë, rallë është mu taku me dikant përveç me ata që janë me iman shumë të mirë, e që fjalla e parë ose e dytë nuk është ankesë. Valla s'kim, valla s'po bëndë, s'po shkonë, s'o puna mirë, u prish dunja, dhe më dhënë, gjdo sen lidhët ma ankesa. Kjo përshka një realitetit që na e shumë në vendin tonë, dhe më thonë, njerëzimi me të vërtet e ka marrë të poshëzën, dhe më thonë, përveç anëve pozitive që egzistojnë. Mirë po ajo që na, dhe më thonë, lëndon neve ma shumë është ajo që e shumë i prej të meta dhe gabimeve. Një prej ankesave që e bëjnë besimtartë në përgjësi, të cilën gjo e kanë bëhe dhe ata të hershmit, është ankesa që nuk përna përgjigjet Allah. Na po bëjmë lutje, po falmi, po bëjmë pun të mira, amo, s'po hecë, s'po shkon puna marë. Allah na ka thënë, ju luteni Allah, kërkoni lutje, Allah përgjigjet. Por se neve nuk përna përgjigjet Allah. Dhe këtë problematike kanë pasë edhe gjeneratat e hershmit. Dhe të regohet në livrat e historisë se njëherë prej herave, kur në qytetën e Basras, që ka që një prej qyteteve të vequara në shtetin islam, ku është vequ me dy gjana shumë të rëndësishme, ku banorët e ati qyteti kanë qenë shumica luftetar të rrugës Allah dhe djetar. Që në realitet, ajë qytet është formu, është themelu, që me qenë si qender e luftarve dhe ushtarve në rrugë të Allah, të cilët prej aty të pasaj janë shpërnda dhe i kanë eshtiru tokat islami. Po duke qenë se numri madhë i tyre ka egzistu në atë vend, atëherë sigurisht që kur ka një mas e poplit, një numri madhë, duhet me pas aty edhe djetarë të cilët i drejtojnë ata dhe i mësojnë. Dhe Basra ka qenë një prej qendrave të islamit të asaj kohë, ku djetarët vazhdimisht aty kanë ardhë, kanë dhënë mësime dhe kanë dalë prej aty dhe i kam vizitu vendet tjera. Dhe njëherë prej herave, vjen në këtë qytet një prej djetarëve të njohër të umetit prej njerëzve, i cili merët si shembulltyr për devotshmërinë dhe urtësinë e tij që ka pas për këshillat e mira që i ka dhënë. Ai është Ibrahim ibn al-Adhem. Ky Ibrahim ibn al-Adhemi, kur erdhi në Basra, njerëzit e panë dhe u tubun dhe thanë t'ja bëjmë një pyetje, se ndë njëherë djetarët kanë ardhë dhe kanë ejtë kohë të shkurt.
dhe është desht me e bon një pytje me cilën mund me përfitu sa ma shumë sime prej asaj. Dhe jo me bon një pytje individuale, që vetëm dikujt i hinudhe, por me bon një pytje që ju shërben krejt atyune. Dhe fatë mirësisht ka deshtë Allahu që e kanë bon një pytje shumë të rëndësishme, e cila pytje është tema e këti dirëse dhe do të përmendën dështë aderin ditin e gjykime. Se ka trajtu një problem i cili, dhe më thonë, i preokupon gjitha shëqërit islamin. Edhe e kanë vetë, ja Ebu Ishak, o Ebu Ishak, i kanë thonë, qëka është puna me neve që na po bëjmë lutje, edhe Allah nuk po na përgjigjet. Para mendoni kjo problematik kur është parashtru, në kohën e gjeneratës së ardhë, dhe më thonë, kur islami ka qenë kulminacion. Me gjitha ta, besimtarët në të kohë, dhe më shtrese e gjansë, popullë, e kam përjetu këtë ndjenjë që, dhe më thonë, nuk i kanë punë të mirë, edhe kanë nevoj me gjithë një rrugdalje, kanë nevoj me i dhonë disa këshila, një recept nëse mujë me thonë, se qysh me arri deri të knatësia Allahot, e automatikisht kur arri të knatësia Allahot, aty vjen pastaj mëshira Allahot, begatita Allahot, Allah i përgjigjet lutjeve dhe i jep gjithë atë mirat. Edhe ndarët Ibrahim ibn Adhemi, për me dhonë një këshilë, do me thonë gjithë përfshirëse, edhe thotë se kjo është për arsye se zemrat e juve kanë vdekë në 10 pika. Është për arsye se egzistojnë një 10 pengesa të cila nuk jeni duke i te i kalu ato, dhe për arsye lutja shkonë ndoshta deri në qilë, por nuk thejet prapë me përgjigje. Dhe këto pika, dikush mund të ketë gjitha këto, dikush mund të ketë një prej tyre, dy apo tri, apo në varsish prej gjendjes së imanit të cilin e ka, mirë për Ibrahim ibn Adhemi ka përmend si pika të përgjithshme, dhe se cili personi cili ngon këto këshila, i vënd si kritere në vetën e ti, se si është gjendja ti në raport me këto 10 pengesa cilat i ka përmend Ibrahim ibn Adhemi, rahimahullah. Dhe gjëja e parë që e ka përmend Ibrahim ibn Adhemi, Allahu e mëshiroft, është se ka thënë: "Araftumullaha falam tu'addu haqqahu." Ju e njifni Allahun, keni mësuar për Allahun, keni dëgjuar për Allahun, lexoni për Allahun, mirë po nuk jeni duke ia dhënë hakun dhe hakun i cilin e meriton Allahu subhanahu wa taala. Çka do të thonë kjo? Dhe kjo është pika kryesore. Haku i jon ndaj Allahut është shumë i thjesht. Është hak për të cilin Allah subhanahu wa taala ka krijuar krejt gjithësinë. Dhe është një gjë për cilën domethënë nuk është e panjohur, sepse nuk shkon ndoshta ders pa u përmendur kjo pikë e rëndësishme. Ajo është tauhidi. Njohuria e Allahut. Sepse njohja e Allahut në vetvete nuk mjafton për shpëtim. Allahun e ka njoftë edhe iblisi. Ma dhe ka folë me ta. Dhe më thonë, nuk ka krijes për i krijesa përveç për nga mbërta Allah dhe me legve të cilët kanë folë me Allah përveç iblisit. Me gjitha ato iblisi është në zjarë gjehenemit. Qush është e mund? E njef Allah, është i bindur në eksistencën Allah, prapë se prapë është për i krijesa më të shëmtuara dhe dhe më thonë për i krijesa që e pare e ka rritë malkimin Allah. Dhe kjo është për arsye se Iblisi, Allahu Malkop, nuk e ka kryu obligimin kryesor që e ka si krijesë ndaj krijuesit, e që është njohuria e Allahut. Me besu Allahun një dhe me ju nënshtru atij. Sepse Iblisi nuk ka bë kufër në kuptimin e ateizmit, në kuptimin e mohimit të Allahut. Iblisi e ka njoftë Allahun dhe nuk e ka mohuar asnjëherë. Përkundrazi në disa raste, sigurt që e dini në rastin e luftës Bedrit, kur i ka pa me lekt që po vinë, edhe ai ja ka mbath mbrap, edhe do më thonë kur ka qenë formë të njeriut, edhe kanë thonë ushtarët, ku po shkon, ku po na lën, thotë unë po shoh atë që ju nuk e shihni, unë i frikuam me Allah subhanahu wa taala. Edhe këtu e ka thonë të vërtetën, mirë po frika e atij nuk është frikë e respektit, nuk është frikë e adhurimit, por atë arsye Allah subhanahu wa taala ka larguar nga zjarri i xhenemit për çak mendje madhësisë që kanë bën ndaj Allahut. Sepse edhe pse ka njoftë Allahun, edhe pse ka folë me Allahun, prapë se prapë ka konsideru vetën më të mirë se sa ti përgjigjet ftesës dhe thirrjes së Allahut subhanahu wa taala.
Andaj, ajo që neve na hyn nudhe si njerëz, si krijesa të Allahut, është ta realizojmë njohshmërinë e Allahut subhanahu wa taala. Ta besojmë vetëm Allahun një dhe krejt punë që i bëjmë, krejt punë të mira, t'i adresojmë vetëm për hir të Allahut subhanahu wa taala. Për atë arsye dhe ana tjetër, që do të thonë kundër të tauhidit që është shirku, është për gjunahe që nuk falen. Edhe subhanallahu, Allahu subhanahu wa taala krijesën më të vlefshme të gjithësisë e ka pasur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe është krijesa më e respektuar. Megjithatë, kur ka ardhur puna e shirkut, Allahu subhanahu wa taala i ka thënë: "Wa lain ashrakta la yahbatanna 'amaluk." Ka thënë: "O pejgamber, o Muhammed, nëse ti bën shirk, krejt puna jote shkon hoç." Allahu nuk fal, nuk bën rahmet te puna e shirkut. Nuk ka, çmë thon, merita kërkosh ndaj Allahut kur vjen puna te shirkut. Do të qoftë ai pejgamberi Allahut, qoftë ai, do të thonë çka do të qoftë për krijesa të Allahut. Nëse devion në çështën e shirkut, te Allahu nuk ka rahmet, përveç nëse pendohet. Edhe ajo që duhet të thon, do të thon pasi që besimtarët duhet të pas kujdes me realizuar tauhidin, duhet të pas kujdes me ndjenjë madhështinë Allahut subhanahu wa taala. Se sa më prezente ta kemi madhërinë Allahut, aq më mirë i bëjmë punët tona. Nëse prej mëngjesit zgjohemi me bismillah dhe e dim se kjo ditë është dita e Allahut dhe këtë shëndet e kemi prej Allahut dhe punën edhe rrezikun që do ta bëjmë gjatë tan ditës e kemi prej Allahut, automatikisht kjo na jep me kujtu që na duhet të jemi më të kujdesshëm gjatë ditës, mos më rana i gjuna. Mos më jam mund, çmë thon, mos më bë sebeb rrezikun që Allahu na i ka thënë na më largu. Domethënë, çuish thëgjeni dietar, po vinë rreth e shiu të mbushura me ujë rreth shtetit dhe qytetit ton, mirë po bankat me kamot po i përzojnë. A gjunohet tona po i përzojnë, po përzojnë shiun, po përzojnë bereqetet. Na jemi shkaktar. Edhe fatkeqësisht jemi shkaktar me i dëmtu edhe kafshët edhe bimët edhe gjallësat të cilat janë prej e gjunoheve tona. Domethënë, duhet me pas shumë kujdes që sa më shumë me pas në ndërdijen ton madhështinë dhe madhërinë Allahut, sepse na kur bëjmë gjuna, sa do që tjetë i vogël, po që shkanë thonë djetartë, mëse këqyrë vogëlësi në gjunahit, kur gjësë është kjo punë, po këqyrë kam pe kunder shtanë. Dhe shta, mësëran janë sejsh dhe iblisit, është punë e thjeshtë, ka thonë, pëse më ju përkull, një përkullje e thjeshtë, por mirë po i ka kushtu shumë, se e përkullje është urdhër prej Allahut të madhrua, dhe, dhe më thonë, varsisht raportin me kaneki, ashtu edhe vepra e ka vlerën e saj. Por mos ndalë ma shumë se, thash, dhe më thonë, se cila pik ka të bëj me derse, e derse të shumëta, po dalim të pikat radhazi që i ka përmen Ibrahim ibn Adhem, rahimahullah. Duke e thonë se, qështje problem tjetër që ndodhë të ju, o musliman, o njerës, është se, qara'tum al-Qur'ane, wa lam ta'malu bihi. E lexoni Kur'anin, mirë pa nuk pa punani me ta. Allah subhanahu wa ta'ala, e ka dërgu pejgamberin tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, edhe me të e ka zbrit Kur'anin, i cilja është fjale Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe subhanallah, na do më thonë që është dukuritë të popullu jonë, kur vjen të puna e leximit Kur'anit, automatikisht vjen ajo ndjenja patriotizmit e gjuhës, pse mos me lexu shqip, ose a bot hatme nëse lexojmë Kur'anin shqip, edhe vinë kësi krahasime. Që une, dhe më thonë, praktikisht, po ju thamë, jo që pëse mos me ledzu Kurani në Shqipë, po Kurani në Shqipë duhet me ledzu gjithë qysh. Mirë, po jo me ledzu për hatme. Jo me ledzu, me thonë, une e këmë ledzu 20 herë Kurani. E me pyjtë, përmeni 5 emra të sureve të Kurani, ndështë asdilmi përmeni. Kurani nuk ka artë të na për me ba hatme, kuptimin, e ledzimit të pavëmençëm. Po, na e ledzujmë Kurani në gjuhën arabe, dhe me këtë bëjmë hatme, edhe pse nuk e kuptojmë, për çdo shkronjë kemi shpërblim, dhe kjo është si veçori e Kur'anit, se është fjale Allah. Edhe po të mos ishte asgjë tjetër e cila na motivon neve me lexu Kur'anin, mjafton vetëm ajo se që 1430 vite, e ma shumë edhe 10 vite plus para hijretit, do më thonë që është fillimi shpallës Kur'anit, deri sot nuk ka eksistencë në botë që ka pas mundësi më ardhë dhe me mohunje një shkronjë të Kur'anit, ose me thonë se kjo nuk përputhet me logikën, apo nuk përputhet me realitetin, apo, në më thonë, nuk ka mundësi
sot që mundohen shkencëtarët, ignorantët, ata cilët nuk ja dojnë të mirën islam, madje orientalistët cilët e kam su gjuhën arabe dhe kam su Kur'anin, nuk kanë mujtë më ardhë me diçka me cilën mujtë me gjujtë poshtë Kur'anin, hasha vë kella. E vetëm kjo ndjenjë, dhe më thonë që e kemi një liber original, a? Dhe më thonë edhe mështë ishte prej Allah, edhe ishte një liber ku me ditë kush e ka shkujtë. Vetëm originaliteti i ti, pa prekur, prej asë e kohë dhe tash, ty të hepë një motivim, dhe më thonë ta lexoj këtë liber, se me të vërtetë është diçka interesant, si është rrujtë gjatë historisë, e sidomos kur na e dim se kjo e fjallë Allah, në të është udhëzim dhe drita, dhe është, dhe më thonë, si që përmenë dhjetartë, është një liber nëse e marim na si udhëzues, çdo problem i jetës do të na lehtësohet. Pra të e përmenë dhjetarët, nëse do të ishe përqemë në një vend, edhe zgjohësh prej gjumit edhe nuk e shef kërkan, me një dhomë, qoftë dëbardë, pa njerës, edhe shef një derë atje, edhe, dhe më thonë, të intereson me njerë me ditë ku jam, pse jam këtu, qka du të me bëtë, qysh du të me dalë, edhe shef një liber anash aty një katalog i cili ta të regonë rrugën se si du të me dalë, pëngesa që mund të takosh rrugës për me arrit dhe me thonë deri te veni ku ti do të shpëtosh. Qka bënd të ashti? A thu jo mare, ku me dita a është për një me kjo, ta provoj vetë, këshyri vetë, edhe hinë labirinte Murizan, këfejesh, hinë tjetër Murizan. Vendë se me marat librin, cili është udhëzues, edhe pa u lodhë heq, dhe thonë arrit deri te sukseset. Edhe pse Kurani, dhe me thonë është prej Allah s.w.t. dhe është i dobishëm dhe i vlefshëm në çdo kohë dhe çdo vend deri në ditën e kiametit. Asnjëherë nuk i ka ndodhur dikujt me thonë se unë e kam parashtruar problemin tëm dhe nuk e kam gjetë libër të Allahut. Prej probleme më të thjeshta të asaj kohe, kur s'ka pas as teknologji, as rrymë, as mjete komunikimi, as kurgjë, deri se ku me di çka do të zbulohet deri në ditën e kiametit, krejt këto Allah subhanahu wa taala na i ka dhënë, domethënë zgjidhjet në librin e tij. Andaj kjo do të më na shtinë neve që me lexu Kur'anin edhe me vepru me ta qysh kanë vepru sahabet, qysh transmitohet pej Abdullah ibn Mesudit radiallahu anhu, që thot se kur zbritnin 10 ajetet Kur'anit, i mësonim ato përmend dhe nuk kalonim të 10 tjera deri sa ti i futnim praktik ato, deri sa do më thonë thelloshin plotësisht në zemrat e muslimanve që me përfitu prej aty në ajeteve dhe më ngulit në vetdijen e muslimanve. Pastaj thot Ibrahim ibn Adhemi rahimahullah, i dajtëm hubben nëbiji sallallahu alaihi wasallam, o lem të tebi o sunnetehu. Ju keni pretenduar se po e pasoni pejgamberin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mirë po nuk po punoni me sunnetin e ti. Nuk ju keni përkushtu rrugës të cilën ai e ka sqaru për ummetin, rrugë të cilën e kanë pasu ata shokët e ti të veçantë. Që do me thonë, gjenerata e sahabëve është një gjeneratë pa përsëritur deri në ditën e gjykimit. Ka pas prej sahabëve të cilët kanë qenë nivel shumë të lartë të imanit, sikurse Ebu Bekri, dhe ka pas të tjerë me shkallat të ndryshme. Mirë po, me gjitha të, sa do njeri me bo punë të mira, nuk mund të arri shkallën e sahabëve, për shkak të shoqërimit që e kanë pas me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ju keni dëgju për Omer ibn Abdul Azizin, i cili përmendet si halifja i pestë. Më thonë që në kohën e ti, aq është përhap mirësia dhe qëtësia, sa që dhe më thonë, i kanë thonë njerëzit që është Khilafa Rashid, është prej halifatit të drejt, dhe më thonë sigur se katër sahabët e mdhenjë. Mirë po, kër është pytë se është aj më i mirë, apo Muavijo radiallahu i cili ka qenë sahabiju i fundit në zinxhirin e udhëhecve të muslimanve, për domethënë në kohën e cilit ka pas shumë trazira dhe probleme, dhe domethënë njerëzit e nënvlerësojnë meritën e tij si sahabi. Dhe kanë pyet dietarët, a është vlera Omer ibn Abdul Azizit më e madhe apo Muavijut radhiyallahu anhu? Thonë Omer ibn Abdul Azizi, dhe krejt veprat e tij nuk vlejnë asnjë grim se pluhurit në hundën e Muavijut radhiyallahu anhu në një prej betejave që ka pas me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Krejt kjo për arsye të shëqërimit që e kam pas me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe pasimin që e kam pas. Ju e dini Abdullah ibn Umair radhiyallahu anhu, aq ka qenë i kujdesshëm për ta pasu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, saqë tregohet që gjatë një udhëtimit të tij, duke ecë rrugës,
e ka kthy kohën mbrapa pa pas kur farë nevoje, pa dëgju as një zhurma, pa pas në një arsia. Dhe kërë kam pyt, a është dikush mbrapa, që ka bo që ju ktheve? Dhe të kam pa për jam bërë sallallahu alaihi wasallam duke kthy kohën këtë ven, edhe unë e ktheva në shenjë të pasimit dhe respektit të për jam bërë sallallahu alaihi wasallam. Dhe nënë kjo është për maksimume, e cila nuk kërkohet për neve besimtarve, dhe më thënë të abojmë një gjithë të tinë, sepse sunetet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë sunetet të cilat kanë të bëjnë me adhurimin e tij, veprat e tij dhe mësimet e tij, dhe janë sunetet të cilat kanë të bëjnë me përditshmërinë e tij të jetës, domethënë rrobat e tij, ulja e tij, ndjenja e tij, ushqimi i tij, të cilat nëse i bëjmë me qëllim që ta pasojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam kemi shpërblim. Mirë, por nuk jemi të thirrur për arsye se ato nuk bëjnë pjesë domethënë në sunetin i cili thirret që të pasohet. Sepse situata e njerëzve, traditat e njerëzve, ambienti i njerëzve dallon dhe nuk, domethënë nuk është arsyeshme që t'i imponojnë njerëzve ta pasojnë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam edhe në mënyrën e jetës. Domethënë nuk kurkush sot nuk thotë me ecë me deva ose me vesh njëta rroba që ka veshur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Domethënë në kuptimin e stilit, ndërsa në kuptimin e parimeve islame që duhet të mëqen jo të dukshme, domethënë me qenë që nuk e përshkruajnë trupin, në këtë rast po. Ibrahim ibn Adhem po i këshillon këta burrat që ju po pretendoni se e dëni pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mirë po nuk jeni duke pasur. Pse? Sepse pasimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është në kur je në qef, kur je në hedhrim, kur je në disponim, kur je në shëtblerje, kur je në martesë, kur je musafir. Do të thonë, gjitha aspektet e jetës, aty do të me pasu për jambere sa nësem. Jo vetëm aty ku ty të vjen lehtë, edhe ku ti, do të thonë, ku përputhet me dëshirat e tua. Na po e shohim sot, do të thonë, ditëve të sotit, se qka po bëhet, në emër të për jambere sa nësem. Do të thonë, kjo vrasje, thyrje, që do të thonë djetarët po thonë, na po mundohemi me mbrojt për jambere sa nësem, jo duke përkras sunetin e ti. Që ata njerë që dalin e thejnë, ndështë ta kur këthejnë shpite t'yve, ndështë ta s'namazin se falin, ose janë larkë sunetit për jamberi sallallahu alaihi sallam. Dhe, mos praktikimi joni sunetit për jamberi sallallahu alaihi sallam, e ka pru që të punë që armishtë Allahot me lykë me neve. Se sigur na t'ishim praktikus prej generatave, deri tash, do t'ishte islami në kulminacion edhe vëtë hecën këtë botë, ku nuk ishte guxu, do më thonë, askush me përmend për të keq pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, e lema me bë karikatura e filma të cilat e cenojnë nderin dhe shenjtërinë e tij sallallahu alajhi wasallam. Andaj, domethënë me pas kujdes që suneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam letë jetë praktike jetës tonë, kur jemi të qetë dhe kur jemi të hidhrushëm. Jo, domethënë vetëm kur jemi në disponim, kur shkojmë në xhami, kur takosh me një vëlla musliman, edhe nuk ki konflikt, po çfarë jemi muslim. Pak më ardh një konflikt, pak më ardh një problem, harrot islamja. Prap kthesh në atë ignorancën që vjen para faljes namazit ose domethënë rrugën e devijimit që vjen marrë. E kjo do të më nashtin neve që me qenë shembull se na përveç që respektojmë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam me pasimin e sunetit të tij, i bëjmë mirë vetvetes tonë dhe jemi shembull për të tjerët për t'ju treguar se çaj i dërguar i Allahut, i cili e ka ndriqu errësirën e asaj kohe, pasimi i tij në këtë botë ndriçon errësirën dhe ignorancën e kësaj kohe. Pastaj thot Ibrahim ibn Adhemi rahimahullah, ekeltum ni'met Allahi wa lam tashkuruha. Ju po i hani begatit të Allahut edhe nuk po falënderoni për to. Allah subhanahu wa taala, do të thonë pe dhuntive të mëdha që na ka kriju njerëz dhe na ka dhënë mendjen. Pastaj dhuntit e ti janë të panumërta. O in të udu njëmet Allahi, felen të hësuha. Nëse ju i mundohëni të i numëroni begatit Allah, nuk ka mundësi me i numëru, s'ka më kufi ato. Në më thonë që shtojnë djetarët, vetëm në vetë vetën tonë me unalë, dobit e shqisave që i kemi, syrit, të pamërit, të dëgjuarit, e shqisa tjera. Në thonë, aqë janë dobi të mëdha për neve sa që sikur tjetënë në seshë gjatë tërë jetës, nuk ka mundësi me adhën hakun këtyre dhëntive që Allah subhanahu wa ta'ala. E duke shtuar dhëntit e shëndetit, të mirave që Allah subhanahu wa ta'ala na e ka thënë, e na e jemi përbuzës. Allah subhanahu wa ta'ala
që është të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dëshiron që kur t'ja jep një dhënti robët e ti, me falëndëru për të. Edhe Allahu e dën falëndërimin, i cili e falëndërim, prapë shkon dobin tonë. Që është kanë thonë djetarë, çdo krijesë, çdo njeri të dën ty për një interes që e ka. Edhe baba djalin e dën për një interes që e ka, do më thonë të jetës familjare, kur të rritet për kujdesin që e ka, plus natyrshmërisë që e ka. Mirë po këtë lidhet me këtë botë. Dhe është interes që i kthehet në dobi të ti personale. Përveç Allah, subhanahu wa ta'ala, Allah na dën neve për të mirën tonë. Sepse, sikur se i pari jonë, pe njerëzë, edhe i fundit, edhe për i gjinve, të mundoheshin, edhe të alenin rrugën e Allahot, Allah subhanahu wa ta'ala nuk i mangësojnë nga pushtetit dhe madhëria e tij asgjë, po edhe sikur i pari i tyre, pe njerëzë edhe gjinve dhe i fundit, të i përkushtoheshin Allah subhanahu wa ta'ala, nuk duhet i arrisin madhërin dhe pushtetin Allah subhanahu wa ta'ala. Këto që e bëjmë për veten tonë. Andaj, meritojmë me falëndëru sepse, nëse falëndërojmë, Allah subhanahu wa ta'ala na i shton. Qështë dhëtë Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an, nëse ju falëndëroni dhëntit e Allah subhanahu wa ta'ala, Allah u ashton ato. Dhe, se cili falëndërim që e bëjmë për Allah, meriton falëndërim, djetarë kanë thonë. Sepse, kër ne falëndërojmë Allahun, kjo është prej dhëntive që Allah na ka mësu neve me falëndëru. Sepse shumë njerëz harrojnë. Dhe përderi sa ne falëndërojmë Allahun, kjo është një dhënti prej Allahut, për të cilën do të më falëndëru Allahun që o Allah, ty të falëndërojmë që na mundsove me të falëndëru. E kështu me radhë. Mirë po kjo është diçka e pamundshme, por që ata kanë thënë dietarë, mjafton me falëndëru Allahun me falëndërimet që na ka mësuar Kur'ani edhe sunetet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për çdo punë të mirë, për çdo punë që e bëjmë, për çdo dhënti që na vjen nga Allah, qoftë për ushqimin, për rrobat, për shëndetin, për gjitha të mirat, ta falenderojmë Allahun sepse kjo është një farë garance që me vazhdu ajo. Për ndryshe, çdo herë që na i përbuzim dhëntit e Allahut, ajo na kthehet me të keqe për vetë vetën tonë dhe askujt tjetër. Pastaj thot Ibrahim ibn Adhemi, rahimullah, ju pretendoni se po e dëni gjennetin, mirë po nuk po punoni për tonë. Po lexojmë për xhennetin, po dëgjojmë dese për xhennetin, e dëgjojmë fjalën e Allahut subhanahu wa taala që Allahu ka përgatitur në xhennet, çka syni i njeriut nuk ka pa, pas veshë nuk ka dëgjuar, madje as mendja e njeriut nuk mundet me paraftyru. Dhe sa herë që të shkon mendja ty për të mirat e xhennetit, dije se aty është diçka dhe më mirë. A ke pa nëse shkojmë në një kopsht, në një hotel luksos, edhe mbesim pa mend. Subhanallah, njeri ju sa kreativ është, sa mirë, po ai që ka kriju njeri ju, që ka mundet me pregatit për neve. Në nëkrejt ato ajetet që i lexojmë Kur'an për gjennetin janë, për me në edhon neve një paraftyrim, për të andi dhe vetën të relaksum për ato pregatit dhe dhënti që janë gjennet. Mirë po, realiteti tyre, qka është, në nëveç kur shkojmë gjennet, inshallah gjithë bashku, i përjetojmë ato mirësi dhe dhënti të Allah. Mirë po duhet me punu për këta. Gjenneti është malli, shtrejnë. Allah subhanahu wa ta'ala, qmimin gjennetit nuk ja ka gant të lirë. Gjenneti kushton me jetë, kushton me mund, kushton me lodhe, kushton me sabër. Krejtë të punë nuk jenë të leta, që shka thëmë për Pejgamberi alayhi salatu wasalam, se gjenneti është i rrëthum me vështirësi. Ndërsa gjenemi është i rrëthuar me dëfrime edhe lehtësi. Që do më thëmë për me arritë gjennetin, du të mi kalu disa etapat vështira. Mirë po ato janë të leta për ata të cilët jam synë rrugën Allah dhe kanë vendosëmëri dhe mbështetjen tek Allah subhanahu wa ta'ala. Përmendit do më thëmë prej generatave të para të cilët kur kanë përkujtu gjennetin edhe i kanë dhënë vetës një kuraj dhe kanë thënë se vallahi edhe na do të mundohemi me hinë gjennet dhe nuk kemi milan vetë sahabët me hinë gjennet, po kemi me juhi në qatë turmë sahabë edhe na do të mundohemi me hi bashkë me ta në gjennet. Aja që shë arrijet me i bo punë që i kanë bo ata. Mi u përkështu fejsa Allah subhanahu wa ta'ala, ashtu që shë kanë përkështu generatat e para. Pastaj thot Ibrahim ibn Adhemi rahimullah, ju keni frikë nga zjarri i xhenemit, kur lexoni për ta, kur lexoni për ta. Mirë, por nuk jeni duke u largu prej tij, nuk jeni duke u rujt prej tij. Edhe na shpeshherë kur dëgjojmë për madhështinë e zjarrit të xhenemit,
dhe dënimet e ashpra dhe të randa që janë për banorët e xhehenemit, qofshin ata pabesimtar, po qofshin edhe besimtar, të cilët pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka përshkruar shumë raste ata që hajnë kamatën, ata që rrejnë, ata që thejnë besën e tjera, tjera, për secilin dënimet e randa që ka përgatitur Allahu subhanahu wa taala janë të merruese dhe na ndalemi. Mirë, po prapë se prapë shumë shpejt ftohemi edhe bim, domethënë ato gjëra të cilat në far forme na tërheqin drejt xhehenemit. Edhe qysh ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shembulli im edhe juve është sikur se një njeriu i cili ka dhënë një zjarm për të ngrohtë, domethënë natyrë, edhe vijnë aty mizat e moshkonjat edhe gjuhën tën zjarm. Ai mundohet mi largu, domethënë duke i largu, ato prap binta. Çashtu është edhe shembulli i njerëzve. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mundohet ne me largu nga zjarmi i xhenemit duke na kallëzuar sa i keq është, sa i dhëmshëm dënimi që është. Na prapë se prapë shkojmë, prapë se prapë nuk dalë, prapë se prapë nuk bindemi se ajo, dhe më thonë, dënimi e shumë i randë të cilë nuk e përbalojmë. Dhe më thonë, bindja të cilën e kemi ndaj gjenetit, edhe bindja e jonë ndaj gjenemit, aqë sa ma e forë që është, aqë ndikimi ty në është në jetën e përdeshme. Sa ma shumë që të kemi bindjen për realitetin dhe vërtëtsin e gjenetit, qaqë ma shumë në të rejqme, po nuk për atë mund. Dhe qaq ma shumë që jemi të bindur për dënimin e rënd zjarë me gjehnemit edhe me përjetu emocionalisht ata, qaq neve ndikon për vepra tona. Po sa ma largë mend që e kem, qaq edhe ma shumë afrohemi dhe mund afer gjehnemit edhe largomi prej gjennetit. Pasaj thët Ibrahimi Rahim Rahimullah, ju pretendoni se e keni armik shejtanin ndërsa mitsoheni me te, ndërsa shkoni hapave të ti. Edhe s'ka dyshim që a ke pa dhe në popërën tonë seher kur përmenë shëjtani, thunë larkoft. Larkoft, po ti përshkon pas ti. Larkoft, po ti përpunën hapat e ti. Edhe shëjtani malkuar është strategjin e ti e ka shumë të fort. Në më thonë, a i din si të ndikojt e njerëzit. Nuk ju thonë njerëzit me devju në mënyrë të drejt për drejt. Mirë për hapat i ka. Për ata Allah subhanahu wa taala thotë, ulatet të bju khutuat i shëjtan. Mos i pasoni hapat e shejtanit, se kur ti pasojsh hapat e shejtanit, ke hin hekurudhën e ti, edhe të kap, dhe më thonë, në lokomotive e shejtanit, shumë shtire ki me dalë. Pra të arsye, dhe më thonë, heq më së afro, heq më së afro në ato binart e shejtanit, sepse po u futën të, e ke shtire me dalë. Mi për prej largot, prej jasht, mundot që të refuzosh kurthat e ti, vezveset e ti, e kjo duke ndihmu vetë vetën me shoqëni të mirë, me derëse, sot fatë mirësisht, në sëherë që njëri e ndinë vetën e, dhe më thonë, imanin e dopt, për para ndoshta ka qenë malë një hoqë e me shku mi angu një derës mirë, apo me pri derës atë botë një me shdisë, sot, mashallah, e hapë televizionin ki derëse, e hapë internetin ki derëse, radion ki derëse, libra ki në të nëndë, shoqëni të mirë ki në të nëndë, veç din gjami, dhe më thonë, shprehe halin ta me një vla musliman, edhe ndihmoj vetë vetës me ta kundër shejtanit, sepse njeri është i dopt, edhe shejtani në realitet është edhe maj dopt se njeri, mirë po është frydzon dopsin e njerit, edhe njeri kure paracet vetën të dopt, automatikisht aty vjen shejtani edhe dopsia ati me forcen e shejtanit, ja mund forca ati, mirë po, pak besimtari, ju e vreni, dhe mund kërë jemi në mexhlise, që kjo ka ndodhe në kod për janëveri sallallahu sallam, që i ka thonë, ja Rasulullah, kur jemi me ty, na duket se kemi gjennetin për para dhe gjehnemi. Mirë pa kur që kojmë të shpia të familje tona harrojmë, edhe na kur rrim derse, kur ta humi me njerës mirë, kur shkojmë gjami, na shtot imani se shejtani s'ka ven aty, forca, urrit, imuniteti kundër shejtanit, energjia. Mirë pa, kur largomi, bataria dëpsohet. Atëherë du të mindihmu vetë vetës, dhe më thonë sa ma shpesh qargjerat, milon në vene ku qëtot, ku qëtot imani, dhe me këta, dhe më thonë, me ndihmu vetë vetës kundër shejtanit. Pastaj, thot Ibrahim ibn Adhemi, kultum inel me u të hakkun, u alem të stajt dule hu. Krejt, thoni ju që deka është hak. Ska njerë në historinë e njerëzimit,
Qofta i mbret, qofta i ushtar, qofta i komandat, qofta i pejgamber, qofta i devotshëm, qofta i kriminal, për vetë se ju kanë nështru vdekjes. Dhe krejt ju e pohoni këtos, do më thonë, s'ka dyshim, mirë po, nuk jeni të përgatit për atë dit. Dhe vdekjen e shojmë na për dit, do më thonë, shpesher edhe botë, rutin. Mirë po njëri du të më ndalë, do një dit me mendu se kjo vdekja pse ndohë. Dhe qka pas asaj, se vdekja thjesht është ndarje nga jeta. Kur gjë, do më thonë, nuk ka aktivitet vdekja, vdekja është stop. Nuk është punë, mirë po qka pas asaj. Ajo është do më thonë që du të me na u prekupu neve. Dhe kur të vjenë qaj stopi, cili nuk e dim se kur dhe, e ke po, në radar kur do një policia paprit, ta që stopin, edhe ose të kazon radar, ose të pyjt, do më thonë, aji në regull me dokumenta. Edhe kënë këtë botë edhe na sa brengosim, edhe i marmi masat e sigurisë, edhe në i mrypim, kemi kujdes, se dim që do më paprit mas në vjenë. E kështu është edhe vdekja. Mirë po stacioni, stopi i vdekjes, o shumë e rrezikshëm, se policia, do më thonë, mund me te kalu, mund me ta falë, mund me pagu dënimin edhe kur gjë kërkujna. Mirë po, aj stopi i jetës e ka një vazhdimësi pas jetës, që edhe në do më thonë që është bota tjetër, e aty janë vetëm dy rrugë, ose gjeneti, ose gjenemi. Nuk ka mes. E pra të arqyje dhëtë më pregadit për këtë ditë. Dhe thot Ibrahim ibn Adhemi, dhe fëntëm më utakum, u elem ta të biru lehëm. Përveç që po e dini që vdekja është hak, ju edhe po i varrosni njerëzit, po ndodhë me marë pjesë në varrime, po vdesin të afërmit e ju, dëshamirët e ju, njerëz me merita, njerëz me autoritete, dhe prap nuk po merë një mësim për i tyre. Që kjo për në me, ndodhë njetën e përdiqme që vdesin njerëzit edhe nuk në lënë shumë gjumë, sidomos nëse vdes një njeri i vjetër ose një njeri, dhe më thonë që është në shtratë të vdekjes. Mirë po sheni vlazën dhe rumë që në kohën bashkohore, ma shpesh për dëgjojmë vdekje të rive se sa vdekje të plegjë. Dhe më për para, kur ka dek dikush e kanë ditë që një plak ka dek final vendin, edhe ka ndodhë rratë. Tash, dhe më thonë, me gjithse është lehëcu jeta, teknologjia, komunikimi, që bota, qaqësa është largë, është afru ma në të komunikimi, qaqë edhe është largu. Se tu kanë afer, dhe më thonë i jemi largu, dhe tu kanë largë, i me afru në përmjet mjetëve elektronike. Dhe shumë që përhapja kancerit e smundjeve të ndryshme që, dhe më thonë njerëzit po i merë pa prit mas. Edhe kjo do të me nashtinjeve me mendu se, sa do që nashta mendon që jenë njëri mirë, edhe mendon se ki plane dhe projekte për me ndihmu fejnë Allahut e u kujdes për familjen e prapë se prapë këto nuk janë garanë se Allahut ty ka me të dhanë mundësi me realizu deri në fund. Na, po shohim që po vdesin njerë shumë matë mirë se na, njerë që kanë pas projekte dhe angazhim në rrugën Allahut, Allah subhanahu wa taala i ka marë. Qoftë me smundje, qoftë me ndeshje, qoftë me vdekje pa pritmas. Dhe më thonë është vdekja një gjatë që kërkujt nuk jep garantë. Për atë arsye, gjithë më mundu që me marë mësim prej. Saherë se është e natyrshme që njëri, dhe më thonë mendja mi u largun nga përkushtime. Mirë po, fatë mërësisht ndodhin këto gjana që neve me na përkujtu, edhe herë do kurdo mi u këthi rrugës së Allahut subhanahu wa taala. Dhe e fundit, thot Ibrahim ibn Adhemi, ishte galtëm bi ojubin nasi, o të rektum ojubekum. Thot, ju angazhoheni për halët e njerëzve, për të metat e njerëzve, edhe i keni harru të metat e juve. E që kjo është një problem gjithë shoqëror. Dhe më thonë, krejtë shoqërit tona, një probleme më të përdiqme është që njerëzit ma shumë preokupohen me problemet e tjera se sa problemet e veta. Ma shumë preokupohen me gabimet e tjera se gabimet e veta. Për arsye se njeriu e natyrshme është që harron me u kujdes për vetë vetën. Harron me paraqit vetën e vetën në një pasqyrë për ta korrigju. Sepse gjithmonë ajo koshenca për të ditë hallën e tjerëve për me thyat monotonin e punët përdiqme të tija personale, kujdeset për halët e tjerëve. E që duhet me qene kundër ta. Sepse
askush nditen e gjykimit nuk do të jetë përgjec për veprat e tjetër kujt, secili do të jetë përgjec për punët e veta. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë në një hadith që transmetohet prej tij se prej islamit të mirë të një muslimani është që mos më marr me punë që si interesojnë. Sepse në një farë forme kjo i ka dëmet e veta. Nëse interesohesh ti për punën e dikujt, nëse ai person është në hall dhe ti pastaj nuk janë gjetë dorën, kjo më dhon përgjegjësi para Allahut subhanuhu teala. Nëse është duke bën një punë mirë dhe nuk e këshillu, kjo më dhon përgjegjësi para Allahut subhanuhu teala. Ditën e gjykimit ka më të marr për dorën, më thon tim ke pa që jam këtë rrugë devijuar dhe nuk më ke shpëtu. Njëtën kohë harron vetveten, edhe duke marrë me punë të tjera, do më thonë, nuk kujdesesh për avancimin personal. Punë të mira, edhe sharron gjunahe, harron mu pendu, shtohen punë të këqia, pastaj që shëdhen ju zemra, do më thonë, mushët me pikat zeza, edhe më të batë normale, edhe gjunahet, do më thonë, që shka thonë, Enesi ibn Maliku, radiallahu anhu, ju po i shefni disa punë, që po i bani, dhe më thonë, sigur, me kalu një mizë, hajtë kur gjë, kalu e anë. A thotë, ne i kemi konzideru këtë për jambejrë, sa vaselim, si si kodrat të mëdhaje. E para më dojë, nëjësë, radiallonë, ku ka qenë në generatën e parë pas sahabëve, ku dhe më thonë, atë ko, atë që ka pas islam dhe, atë që kanë qenë njerëzit e mirë, sa që, dhe më thonë, edukimi fëmijëve ka qenë ndoshta në rrugë më shumë se sa në shtëpi. Për atë arsye, përpara edhe kur kanë bërë fëmijë shumë, do të tabelën të gjeneratat e para, nuk e kanë pas frikën e edukimit se, domethënë kanë bërë fëmijë dhe kanë lëshuar në rrugë, njëri ka kthyer mujahid, njëri ka kthyer dietar, njëri ka kthyer tregtar, edhe krejt me besim të mirë edhe me edukat të mirë, edhe me përkujdesje të mirë familjare. Për dallim që sa domethënë do të pas shumë kujdes një fëmijë me pas sa po duhet me rujt prej shkollës, e prej rrugës, e prej televizionit, që do me thonë, nuk kemi kohë më marrë me punët e tjerve. Qatë shumë kemi probleme brenda familjës, brenda vetë vetës, edhe rrethit në ngushtë, sa që do me thonë, smujmi ju dalë hakësh. Do me thonë, sa do që për ku i shtohemi, ndaj familjës prapë dikush në del, do me thonë, dorës, që thonë. E për këtë arsye, do me thonë, duhet me pas kujdesë, që këto pika që i kam përmend djetarët edhe transmitohen vazhdimisht në ndersë ndryshme, më mundu, do më thënë, se si në pik me përmisu vetë vetën. Nëse në një pik je maj mirë, kujdesu për pikën tjetër me forcu vetën ma shumë. Nëse në një pik je krejt jashtë, më mundu pak me imrenda. E kështu më rratë që me arrit knacinë Allahot, me arrit, do më thënë, pëlqimin Allahot në vepra tona, që kjo automatikisht në asjel edhe mëshirën, dhëmtit dhe begatit Allahut subhanahu wa taala. Unë du me përfundu këtë ders me një dy të regime të këti djetari Ibrahim ibn Adhemit për të regu që me të vërtet këshillat e ti kanë zonë vend shumë për arsye të punëve të mira që i kanë pasë. Të reguat për Ibrahim ibn Adhemit njëherë duke lundru ma anije dhe ngritën valt nalta edhe njerëzit, do më thonë që janë anije, i thonë, o Ibrahim ibn Adhem, na kemi dëgju që ty Allah s.w.t. ti pranën lutjet. Lutë Allahën që të na qëtësoj gjendjen, se doj me u fundos. Edhe të regohet se Ibrahim ibn Adhem i ngrit duart edhe thot, e lutë Allahën s.w.t. me emrat e ti më të bukur, o Allah, o i gjallë, o i përjetëshëm, o i gjithë fuqishëm. Edhe e lutë Allahën shumë edhe në fund thot, o Zotë jonë, na e të regove fuqin tane dhe madhrin tane, të lutëm na të regove dhe mshiren tane. Edhe automatikisht të regojnë se, dhe më thonë, valët janë ullë edhe muslimant kanë do në shpëtim. Dhe më thonë, se kjo është një prej dirseve që mirën prej kësoj lutje, është që me lutë Allah subhanahu wa ta'ala, me gjanat cilat janë lidhen me momentin, sigur Ibrahim ibn Adhemi. Thotë, o Allah, ti na të regove madhrin tane, do të thonë, po e shofim që ti me desh në shkatëran. Edhe krejt kjo, do më thonë, nuk qënë pesh kur gjënë madhrin tënde. Po, Zot, na jemi të dëft. Lutëm, o Zot, na të rego rahmetin e në mshiren tënde. Në rast tjetër të regohet për Ibrahim ibn Adhemi, rahimullah,
e ka pas një shok tregtar. Tregtar, po edhe burri mirë, do më thonë tregtar musliman. Edhe para se me ullëtu, ju edhini për para tregtit, edhe sa, do më thonë, vazhdimisht tregtit, janë tregtit që banë vend, edhe tregtit që marrin malë prej vendeve t'jashme. Edhe kjo shok e Ibrahimi ibn Edhemit, para se me shku në ullëtim, vjen të Ibrahimi ibn Edhemit për shëndet edhe thëtë, inshallah po marrë rrugë, du me shku me bo tregti. Edhe i thot rruga e marr, inshallah Zoti t'i jep bereqet. Edhe kur shkon në rrugës gjatë udhëtimit, ndalet në një vend dhe duke pushu, e vren në një fole të zogjve, edhe shef aty një zog i verbët, por rrin fikal vet. Edhe duke nejt ashtu, duke prit, kur po vjen një zog edhe po ja vjen një kokër ushqema, një kremba, një diçka dhe me thonë me ushqy këtë zogën e verbët. Edhe ndalet kjo me nda vetë me vetë, e thot subhanallah, thot. Qërë e qysh Allah subhanahu wa ta'ala për jasjelë rizkon në vendin e vetë pa lëviz heq. Edhe kjo është për krijesave të Allah. Po neve Allah si njerë që nga ka begatu edhe nga ka nderu me gjithë krijesa, edhe më shumë meritojmë Allah me nga qërë rizkon, dhe më thonë duke qenë në vendin tonë. Edhe këthejhet nuk shkon me botë rekti, këthejhet në vendin e vetë edhe thotë po punoj qëtu edhe sa të më vjenë rizko, dhe më thonë mirë se vjenë. Edhe takohet me Ibrahim ibn Edhemin, edhe kur është, ajo din që do të thonë udhëtimi deri në atë vend ka pas me shku, edhe më kthyo është kohë gjatë. A thotë çka ndodhi, pse u ktheve? Thotë u ktheva se kështu e pash një zog i verbër, edhe tu nën folën e tij, Allah subhanahu wa taala e çoi një zog tjetër edhe ja prumi ushqimin. Edhe unë thash po mbështetem Allahut edhe po pres rrezikun tim në këtë vend. A thot Ibrahim ibn Adhim, Allah të më shëroft, Allah. Po pse që këj menja më uba a i zogu i verbër, e nuk po që këj menja më uba a i zogu i cilë e soli e ushqime. Më thanë, së qëfar këshile e rëndësishme. Më bështetën Allah nuk të regon me qenë njëri pasive dhe mësë me kërku riskon. Më bështetën Allah është me kërku riskon edhe me fitur riskon. Andaj, Ibrahim ibn Adhim, edhe pse ka qenë për njerëzë të devotshëm, sepse kanë qenë prej njerëzve të cilët, dhe më thonë, kur përmendën histori njerëz të devoqëm, atë ma është kuptohet që janë njerë që rrinë gjami, nuk përnojnë, janë thjeshtë, për kundë razi, dhe më thonë, Ibrahim ibn Edhemi, shpesher vetë vetën e ka dhonë me qira, ka dojnë roktar, që thonë, me punu për me fitu riskën prej Allahut subhanahu wa taala. Edhe ka qenë këshilla e këti për të rektarin që mbështetja jote në Allahun, nuk është e pa drejt në kuptimin që ti me fitur riskon, mirë po lëpat më të madhen, dhe më thonë dobija jote le tjetë kalimtare, jo vetëm vetë vetën tante, po shko puna dhe bënd të rekti, edhe atje dikuj përfitën, dhe më thonë kërja blinë malin dikuj, dhe është edhe shetër gjatë rrugës, e bjenë këto një malë, leviz, dhe më thonë trego, e krejt këto jenë dobi, dhe më thonë gjithë shoqnis, edhe krejt e kishë përbim të Allah subhanahu wa taala. Une pak e zgjata me më bëhë Allah, lusë Allah subhanahu wa taala që Allah na jep bereqet në jetën tonë, të na mundëson që të jemi sa më të përkushtuar në rrugën e ti, që të arrim kënaqësinë Allah në këtë botë dhe shpërblimet e ti në botën tjetër.